zgjedhë përfundimisht çështja e stadiumit Selman Stërmasi. Bashkia e Tiranës ka kryer rolin e ndërmjetësit, duke gjetur një mënyrë për të kënaqur të gjitha palët, si Partizanin, gjithashtu edhe klubin e Tiranës. Biseda që zgjati afërsisht një orë dhe ku të pranishëm ishin kryetari i bashkisë Erjon Veliej, presidenti të kuqve Gazmendemi dhe homologu i tij Bardheblu Refik Halili, u konkludua me një marrëveshje të plotë. Partizanin e Selman Stërmasi dhe një pjesë e borxheve të Tiranës të shlyera nga bashkia. Ekipi i Partizanit do të mund përdori stadiumin Selman Stërmasi për ndeshjet që do të zhvillohen në qytetin e Tiranës, sigurisht kundrejt pagesës, ndaj edhe për arsye financiare, duke vazhduar argumentin e parë, është më mirë që ato para që Partizani i shpenzon në qytete të tjera ti shkojnë Sport Klub Tirana si një formë pagese që gjithsesi e kryente në stadiumet e tjera ku luante. Kemi gjetur dhe një marrëveshje se si Bashkia e Tiranës do të përfshihet në mënyrë aktive për shlyerjen e borxhit që Sport Klub Tirana trashëgoi nga administrata e kaluar. Jemi aksioner dhe do duhet mbajmë peshën tonë të përgjegjësisë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Kryetari i bashkisë kërkoi edhe mirëkuptimin e tifozëve Bardheblu, të cilët gjatë gjithë kësaj periudhe janë kundërvën mundësisë që Partizani të luajë në stadiumin e tyre.